A ma lëshon mi groh jerë? Lëshoma t'i grohi. Ha? Qu lëshoma pak t'i grohi. Veç ujë është ina, qëto se për i bjen? Hajde, moje së kështrim? Veç pak. Mos bëj më nervoz. Qysh je tu me të parë referce, a cila facilla, a cila është... Qysh je me para? Me para për para. Veç ka dole, ma i shpasur, mos e bërë. E këferc? E këferc kënej, kënej. O, dhe e s'ke rrit? Ju. Qëre, a bona, bënë ndeshje? Hopa, a kena për mas në gëndë? Ju. Pasha, zotin, jam shofer, nuk ka që s'jam. Qëre, qëre. Ja, mira, mira. Qysh nalet tash kë? Bebe, bebe, bebe. Çfarë viti është? 93. Sa është që të prisht? 2800. 2800, ja, shtrejt. Be me qato, ta gëzoj, be 15, 15. Hajde, Që telefonin pas ka robi. Ai, Nuk të ai. Nuk të hup këtu. Kajt kem ty? Na jemi Gallak. Ai, kajt? Gallakët. Cilën shejt komunikacionit është që të pengon ty? Shumë. Që je dënu në ere, ki thy qatë rregull edhe kishe thonë që është e tepërt, Ja, rregull i hiç tepërt. s'm dënu, hiç s'm dënu. Si dënu, i Hiç. cilit vit të ke Hiç, marrë hiç. patentin? Mati. Je i rregull, komunikacion. Ty po të kemi të shpall qytetar i nderit, kështu që një 15 me 15 për ty. Faleminderit shumë e Faleminderit. respekt. Dy Faleminderit. fjalë të mira për kastratin duhet gjithçysh. Ju rrit nera, faleminderit. Respekt. Erdhëm, bre, erdhëm. Qysh je? Që Ani lodha, jeni mirë. Paj, edhe pa to edhe me to. Ani, kush lodhni ma mirë e keni punë. Unë po du më ta bëj një pyetje të shpejtë që ky djali pak nervoz. Ti janë marrë para kamere. Qysh marrë? Urdhon. Cilën shejt komunikacionit e kishe largu kështu? Për besë asnjë heq. Se krejt vynë për komunikacion. Dy fjalë të mira për kastratin? Respekt gjithë. Respekt edhe ty. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. A ma jep ti çadër? Që ka dalë, të shojmë pak në fillim, ka dalë qytetar të nderuar. Çfarë bëhet si ku je bac? Ej, a është për dritarët kerrën? Ja, ja, ta fshipa. A ta fshipa. Qëre? Qëre? Kastrati nuk qet vetëm aty naft, benzin. Po, qëre, fop, fop, fop. A e 2 euro, që ti 2 euro, fill. Jo, mara i gore, i gore, jo, jo. Jo, qysh je? Mirë, pa mirë, s'nam. A i lodha i mirë që na Jo, e ka pa, ka pa, ju sini, ani mirë. A u lodhë, metë është. Si Po, e jete, katëm? pejtu i Prishtinës. Unë e kom dorë me ta bo një pyetje të thjeshtë. Po, urdhë, Cilën shajt komunikacionit të kishe largu? Cilën doket e tepërt? Ose cilat pengon mas shumë ti, a din, limiti i shpejtësisë apo çka të pengon ty mas shumë? nuk di çka më i thonë. A. Po, përgjigje. Që na. Kastrati e më i mirë gjithmonë. Ka sot e pa tjetër, kush ka sot jem unë. Ku jeni ju, jem na. Qytetarët Gjithsesi. na i gëzojmë. Na, Na punojmë për Kosovën, për Na, qytetarët e Kosovës. na jetë bashkë me juve. Respekt faleminderit shumë. Pa mirë se ju, respekt për juve. Mahini. Ja, ja, i gore.